Bac? A je lodh? A? A je lodh, a je mirë? Jo, fort jo. Qysh je? Në mirë, shnosh jem, rahat jem, jo qysh jeni. Mirë, mirë, me A je mirë tonë. Mirë, krejt jem. Krejt rahat shnosh. Rahat, shnosh. Jem me vllazën. Krejt, jo qysh jeni? Ty me nam jem, shnosh jem, rahat jem. Familja vet. Krejt mirë, nam. Për hajr... Duhet, a? Për hajr 28 nëntori. O, hajt paçe faleminere se... E gëzofsh. Pritsh edhe shumë tjerë me shnet e me të natë mirat e Zotit. Qysh jeni ju? Mirë, mirë, a bën me t'vet diçka? A? Me t'vet diçka, a bën? Qa me bo? Një t'vet na, me ta qitë. Jo, se ndrojën e veç kësi, do të kuqe ty me të lirë për gjojë që aty. Jo, jo, cigare, jo, po një pytje me ta qitë, a bën me t'vet diçka? A më më vetë? Po. Po, po se nuk me qito pak ma... Një farë rruga Dardania, din ku? Kush është ai? Rruga, rruga Dardania. Qa u bo me ta? A din ku është? Bac, mos më shti me kesh, po a bën me ta bo një pytje. Qa me bo? Një pytje, një të vetme, me të vetë diçka. Po, po, vetëm, vetëm. Rruga Dardania, di ku është? Që u shkuna i ka? Jo, bre, qëto është një farë rruga Dardania, jam tu e lyp. Qysh pe lyp? Rruga Dardania në telefon, po s'po muj me gjetë, thash të veti ty, mos pe din ku është. Ku je ka lyp ti? Të pari. Po tja, pe... Qa po thun telefon? Në telefon që të ta qetë në maps aty me, po në GPS s'po muj me gjetë. Rruga Dardania. Dardania. Po. E... Ti po do me shku atje? Po. E, kështu. E, se din ku është a? Ama se veti në i kanë tjetër edhe, masi s'pe di që e Jo, veti. ka dalë se, sa në nrece këtu, gjinet kjo. Po jam për ngut të bac. A? Jam për ngut me shku, që se din. Smut? O, për ngut jam, që nuk e A? din e veti dikon tjetër. O, po vje inati bre se, i kum ni, aty në kafe shkoj pi çaj në, ka e përmenin qëto Dardania. Qëto dikon është, nuk është larg. Jo, jo, nuk ka s'besoj që jo larg, jo, kësaj dikun është po. Që be të këshyrëm që A të po se ma jep se veti dikon Jo, do tjetër, se ti s'pe dishe. Do një pa i kum po që të lëpshën, po ty i bën për di. E këshyrshin telefon aty, e lëpshin, e tha tani unë i vesha qysh për gjoni, theshin bozë telefonit. A po ma jep se e veti Jo, jo, dikon jo, jo. tjetër. S'po mi noti që s'pe di unë e kështu. E, Po s'ka gola ba se e din dikush tjetër, ti s'pe dishe. Jo, jo, në albeshe, kjo punë kryet, bre, kallaj. Qysh ja bëjsh në ta të theshin, që tu e ta qetë tani atë farë. Po edhe unë qashtu jam tu e lyp, po s'po muj me gjetë, thash mos pe din ti. Qysh hiq, hiq, s'po më e gjona? Jo, s'po muj që gjysë ore jam tu sjell, poshtë përpjetë. Pa, se u e ti edhe në bëllin oti po më vjen, se ko gja më ti jam kësaj de, mos me dit me gjetë, bëll keq. O bac, jam për ngut, apo ma jep telefonin se shkova, se jam për ngut. Ama telefonin e Jo, vetit, ka dole, bre, mos u ngut se që të, s'ki, ke pas ke kësi, që të duhet me gjetë, ata nipat e marrshin aty ja qitshin. E ti hiç se din a, si ke ra qasaj rruga? Sa jo kjo unë i kum ro, nuk ka si si kum ro, po s'pe di kua. A unë shmojta, ndjota. Jo, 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 nuk guxoj qëre me të rrejt, unë e mujt tash shmojta ndjoth, po do të me konë i sigur, kur të nisesh dikun, gjithqysh do të me dal aty. Po një, apo vjen edhe ti shkoj me gjojna bashkë. Jo, jo, s'jam tu ardhun atje, larg është ajo. Që larg, a pe din a? Jo, jo, që di që që të së, ma tu kësa që tu është dikun larg. Ani, ama telefonin se e gjoj e veti dikon. Jo, bre, jo, se Kush pret, se po më vjen inati se këto mund do të me gjetë, e pret Po ba, që sa ma mëre telefonin, ti e s'pe din edhe po më vanën, ama se jam për ngut. Ani de, për ngut tonë jem. Që se... Oh. Dhe veç pak se ma Ama që bre- ma qiti këtë va, na luk, hiqe Ama- bre veç pak së të. Na luk Ama- bre të se s'po qelet bre, hiqe durën. Au qel, Po por me telefon e gjoj vetë, po thash mos s'pe din ti. qysh e gjoj vetë, qa po më vetë mu, qa po më vëna mu këtë pa lidhje Po kua. thash mos s'pe din se me telefon e gjoj vetë. E pse s'pe gjona, e po të telefonin ti. Po e po ta po s'm pe gjoj. Ka ke jote e jemi. Jo jemi, ama se e veti dikon e Dli fshamul të, po kur mundesh me gjetë lepe gjoje, më së më shërdha këtu.